seriali që ka ka shpia është tejet i shikuar nga publiku shqiptar. Aktori e producenti i serialit Nasera Funa përmes një postimi zbuloi se transmetimi i këtij seriali tani tutje nuk do të jetë më në RTK. Seriali i cili për shumë vite i mbajti të mbërthyer shikuesit para ekranit televiziv do të vazhdoj me sezonin e ri në një televizion tjetër kosovar. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Rafuna ndau një imazh me drejtorin e Klan Kosovës, Adriatic Elmendi, të cilin e falenderoj për mikpritjen. Seriali që ka ka shpia për këto sezona, si pas raportit të punës profesionale të televizionit, ka arritur të ketë shikueshmërin më të madhe nga tërë emisionet profesionale që janë produar në vend e rajon, që nga fillimi i transmitimit në TV, ku vetëm në YouTube ka marrë 800 milion views. Sidoqoftë, falenderoj menaxhmentin e RTK-s në kohën sa kemi bashkëpunuar nga muaji dhjetor 2014 deri në dhjetor të vitit 2021, posaçërisht zotrin Mentor Shala dhe nga Vnim Kastrati me bashkëpunëtorët e tyre. E qysh me i arru pa i falenderu nga administrata e RTK-s, sigurimin e të gjithë, posaçërisht ekipën realizuese e deri te kamermanët që kemi bashkëpunu e jemi knaq. Keni me na mungu shumë dhe ju dua pa mas, Zoti ju ruajt. Sidoqoftë, rrugëtimi i serialit nga tani e tutje ka një shtëpi të re, Klan Kosova, me mikpritje të jetë ngrot nga drejtori kreativ e profesional, zotri Adriatic Elmendi. Shihemi shpejt në Klan Kosova, ka shkruar Rafuna.